Kjo urë mbi lumin zezë të Kurçajt të Krujës është monument kulture, por mungesa e vëmendjes e ka çuar drejt rënimit. Rrjedha e lumit vit pas viti e ka dëmtuar, por institucionet përgjegjëse nuk kanë ndërhyrë kurrë. Tashmë ajo është e pakalueshme dhe në rrezik serioz për t'u shëmbur, ndërsa deri pak vite më parë u shërbente banorëve të zonës. Ka 2 vjet të shëm. Sa vjetër është ajo shumë? Banorët e zonës dhe studiuesi Baki Dolma në vazhdimsi kanë ngritur alarmin për gjendjen, por përgjegjësit për ruajtjen e trashëgimisë duket se nuk i dëgjuan kurrë. Ka vetëm çfarë nevojë për çfarë merrmetime të vogla, por merrmetime tamam siç ka qenë, jo me bomë ndër me qumendë me gjëra. Ura e fshatit Kurçaj është ndërtuar rreth shekullit të 18 dhe i ka shërbyer rrugës së shkurtër të karvaneve mes Krujës e Tiranës. Vitin e kaluar u tha se ishte gati një projekt për ndërhyrje, por deri më tani asgjë nuk është bërë.